Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në aksin rrugor Korçë-Bilisht në një pikë karburanti. Sipas policisë, drejtuesi i mjetit Muharrem Orhan së bashku me të birin Dorian Orhan kanë hyrë në pikën e karburantit për të furnizuar mjetin e tyre me gaz, por në momentin që mjeti furnizohej me gaz, drejtuesi i mjetit ka ndezur një cigare, duke shkelur rënd rregullat e furnizimit dhe duke shkaktuar kështu përfshirjen e mjetit nga flakët. Kanë qenë persona të tjerë përfshirë edhe punonjës të karburantit, që e kanë shtyrë mjetin në anën tjetër të rrugës, duke e hedhur në kanal për të shmangur kështu një ngjarje shumë më të rëndë. Nga flakët janë përfshirë babë e birë dhe janë dërguar me urgjencë në spitalin e Korçës. Burime pranë këtij spitali bëjnë me dije se gjendja është e rëndë për shkak të djegjeve të shumta, por nga ana e spitalit nuk bëhet me dije gjendja e tyre jetësore. Policia në vendin e ngjarjes po heton për shkaqjet e përfshirjes së mjetit nga flakët. Muharrem Orhani, 72 vjeçari nga Rëmbeci, bashkisë Maliqet, për shkak të djegjeve të shumta, u dërgua me urgjencë drejt repartit të djegjeve dhe plastikës në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në kryeqytet. Ndërkohë që i biri Dorian Orhan, 35 vjeç, sipas burimeve pranë spitalit rajonal të Korçës, ndodhet në reanimacion. 72 vjeçari ka patur të vendosur rripin e sigurimit, çka e ka bërë të vështirë të dalë në kohën e durë nga mjeti i përfshirë nga flakët, ndërkohë që djali i tij arriti të dalë në kohë nga mjeti në flakë.